kemi thënë që fjalët në gjuhën shqipe ndahen në fjalë të ndryshueshme dhe fjalë të pandryshueshme. 5 janë fjalë të ndryshueshme, 5 janë të pandryshueshme. Tek fjalët e ndryshueshme përfshihet dhe përimi. Ne kemi 7 lloje përimrash. Sot do të trajtojmë përimin lidhor dhe përimin pronor. Çfarë është përimi lidhor? Përimi lidhor është ai që lidh një pjesë të varur përcaktore me një gjymtyrë të një fjalie tjetër ose me një fjali dhe quhet pra përimi lidhor. Tani përimrat lidhor ne i ndajmë në përimra lidhor të caktuar dhe të pacaktuar. Përimrat lidhor të caktuar janë që, i cili, e cila. Le të ndërtojmë një fjali me përimrin që. Filmi që pash ishte shumë i bukur. Filmi i cili pra, të cilin unë pash ishte shumë i bukur. Pra, përimri që zëvendësohet me i cili dhe e cila. Ku ndryshon nga përimri i cili dhe e cila? Ky nuk ka asnjë kategori pra gramatikore, është i pandryshueshëm. Ndërsa përimri i cili dhe e cila ka kategori gramatikore, sepse ka në kategorin e gjinisë, i cili për gjinin mashkullore e cila për gjinin femërore, mund t'i lakojmë në 5 rasa, gjithashtu kanë edhe numri e i cili, të cilët, e cila, të cilat. Kemi edhe përimra lidhur të pacaktuar që janë kush, cili, cila, që, qfar. Duhet të kemi kujdes, sepse këto përimra dalin dhe si përimra pyetës. Si përimra pyetës, ne kemi shumë të lejtë për të identifikuar, për shembull kush erdhi në klasë, cila është lënda jote preferuar, e të tjerë. Ndërsa si përimra lidhur të pacaktuar, bëhet zbërthimi i tyre në dy përimra. Për shembull, kush punon gëzon, në këtë rast, fjala kush është përimër lidhor i pacaktuar, mund ta zëvendësojmë shumë mirë ai që punon gëzon. Bëj çfarë të duhet. Në këtë rast çfarë ne mund ta zbërthejmë pra, bëj atë që duhet. Pra gjithnjë kur i kemi si përimra lidhor të pacaktuar, duhet të bëhet zbërthimi i tyre në dy përimra. Tani ne kemi edhe përimrat pronor. Përimri pronor tregon për katësinë e një vete, pra, se kujt i përket diçka. Ata gëzojnë këto kategori gramatikore, kanë gjini, numër, rast, vet. Për shembull, le të ndërtojmë një fjali. Fletoria ime është shumë e rregullt. Në këtë rast, përimri pronor është ime dhe për të gjetur kategorinë gramatikore, ne shikojmë emrin, pra, që ka përpara përimri pronor. Në këtë rast është gjinia femërore, numri i njohjes, rasa emërore, veta e parë. Pra, këto janë pra kategoritë gramatikore të përimrit pronor. Përimri pronor edhe mund të emërzohet, për shembull, fletoria ime ka shumë shënime, jotja nuk ka. Në këtë rast jotja është përimër pronor i emërzuar, pra nuk duhet të shoqërohet me emër. Tani, kemi dhe përimra pronor vetvetor të cilët janë i vet apo e vet dhe përdoret për vetin e tretë njohjes, për shembull, djali i vet, vajza e vet dhe këto dhe njëherë përsëris quhen përimra pronor vetvetor. Sot ne trajtuam përimrin lidhor dhe pronor, mos harrojmë që kemi përimra vetor, kemi përimra pyetës, kemi përimra dëftor, kemi përimra të pacaktuar, kemi dhe përimra vetvetor. Pra, gjithsej në gjuhën shqipe kemi 7 lloje përimra që përfshihen të fjalët e ndryshueshme.